Lojnë, zbulojnë atë që në fund konsiderohet pa dyshim si imazhi vërtet i ati që do t'ishte kryetari bashkisë së Himarës, pasi zoti Beleri ka patur një background as pak dinjitoz dhe të mbushura me histori konfliktesh me drejtsinë shqiptare dhe një politikan që nuk premton të as pak një mjedis të qetë, por një konflikt nxitës në raport me marrëdhëniet mes popullsisë shqiptare dhe etnisë greke, padyshim që ka për persona dhe në Himar. Në një farë mënyre, pra duke parë ato deklaratë, unë them që ishte fat që zoti Beleri nuk mori drejtimin e bashkisë Himarës, sepse do të kishte prodhuar padyshim probleme në raport mes qytetarëve shqiptar me shtetësi shqiptare dhe me shtetësi greke, duke prodhuar atë frymëndësitëse. Sa i takon pasaj asaj që thoni ju, a do të ketë ndikim dhe çfarë do të ndodhë më tej? A paralajmëron një raport të tensionuar, po themi? Absolutisht jo. As do ketë asnjë lloj roli Fredi Bileri në parlamentin grek, është thjesht një eurodeputet, një politikan thellësisht modest, kryesisht i pa konsiderueshëm një mjediset politike, por që për shkak të historisë që ndodhi në Shqipëri, partia e kryeministit Mitsotakis e futja të në listë dhe e bërja deputet, por s'do mund të hartoj dot asnjë diskutim atje. Patyshim që atë minutazhin që do t'i jepet në dorë do mund ta shfrytëzoj kundër Shqipërisë, nuk është i vetmi, pasi Beleri do dim është një eurodeputet grek. Do të jemi të qartë dhe biles një eurodeputet i ekstremizmit grek tashmë, që mos presim asgjë më shumë përveç se deklarata si ajo e Athinës, dhe nuk besoj që kjo do të ndikoj në pozicionin e Shqipërisë në raport me institucionet ndërkombëtare etj., pasi është një ekstremist më shumë nga ata që s'kan munguar, se ka pas agimi art një dyzinë deputetësh në Parlamentin Evropian, të cilët kishin të njëjtën gjuhë dhe padyshim që si konsideroi askush në Strasburg. Burimi, duam një koment edhe nga ajo. Një shtesë, të lutem, Arbi. Po, sa kemi Burimin. Bashkim, po, patjetër, mund të japim fjalën zotit Burimi. Këshilli i Evropës e ka heq veton vendeve anëtare që mund ta pengojnë anëtarësimin e Shqipërisë në BE, kështu që jo vetëm zoti Beleri, po as Greqia nuk e pengon dot integrimin e Shqipërisë, kështu që këtu debatin unë e quaj deri diku të mbyllur sa i përket dëmit që mund të shkaktoj Shqipërisë ose Himarës zoti Beleri. Mirë. Dua një koment edhe nga Burimi, e kam në këto momente. Burimi, ti si i ke parë gjithë deklarata që ka bërë zoti Beleri?